Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hag ka filluar dëshmin dëshmitarin 92-të i zyrës së prokurorit të specializuar i cili mban një kod të posaçëm dhe është me masa mbrojtëse në gjykimin ndaj shkrerëve të UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqi. Në seancë private pyetjet për të dëshmitarin ka filluar përfaqësuesi i zyrës së prokurorit special ku sipas përmbledhjes së lexuar nga ai, ky dëshmitar është ndaluar në 98-ën në bazën e UÇK-s, raporton Betime për Drejtësi. Në 98-ën dëshmitari ishte civil shqiptar i Kosovës, ku ishte ndaluar në një bazë të UÇK-s, ku i është nënshtruar keqtrajtimit, ka thënë prokurori. Sipas kryetarit të trupit gjykues, dëshmia e këtij dëshmitari pritet të zgjasë rreth një ditë, që nga kjo kohë 40 minuta janë ndarë për prokurorin, ndërsa ekipet mbrojtëse kanë parashtruar se i duan rreth 2 orë, kurse rrjedha e seancës nuk dihet përveç asaj që u dëgjua nga Betimi Solemni dëshmitarit. Ndryshe, zyra e prokurorit të specializuar me 37 orë ka dorëzuar akt akuzën e konfirmuar të ndryshuar ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit, e cila përbëhet nga 10 pika me akuza ku këta të fundit ngarkohen për krime lufte e krime kundër njerëzimit. Me 29 prill të 2022-shit, zyra e prokurorit të specializuar dorëzoi një akt akuzë të ndryshuar ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit, ku pretendohet se katër të akuzuarit kanë kryer krime lufte edhe në Gjilan, Budakov e Sametish. Me 9 nëntor të 2020-s, në paraqitjet e tyre të para, Jakup Krasniqi dhe Hashim Thaçi janë deklaruar të pafajshëm për akuzat që u vijnë, ndërsa të njëjtën gjë deklaroi më pas Kadri Veseli me 10 nëntor dhe me 11 nëntor Recep Selimi. Akt akuza ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit është konfirmuar me 26 tetor të 2020-s.